Prokuroria publike ende po vazhdon me procedurën para për aratin e Nikola Gurevskit. Pa pranuar të tregoj detaje, prokurori publik Ljubo Mirovetski për televizion 21 tha se deri më tani kanë arritur të mbledhin disa të dhëna, por ende po i presin incizimet nga kamerat e siguris të pikalimeve kufitare mes Macedonis dhe Shqipris. Ja së so të qekuam Unë presë që kjo pjesë e ndihmës juridike ndërkomtare, përka seshë dorëzimi i nëqizimeve do të bëhet sot ose nesër, sepse dy persona ta në zyrtarë gjendën atje që t'i marën këto materiale. Deri më tani për aratin e Gruevskit janë dëgjuar e 20 dëshmitar, ndërsa prite që në pyetje të meren edhe 4 të tjerë. Pyetjes nëse ka indicje se ndo një person zyrtare kanë dimuar ose jo Gruevskin gjatë aratis, Joveski tha se është delikate për të folur për këtë në fazën para etimore e dirisa nuk mbaron hetimi, prokuria nuk do të jap detaje. E këto detaje po i prete dhe qeveria, nga ku gjithashtu kanë deklaruar se pas raportit e përgjëris, do të shiet se kush do të mbaj përgjëtësi për aratin e ishë krej ministrit. Me gjitha të për para aratis Gurevskit, drejtsis në Macedoni i ka nikur edhe Goran Grujovski dhe Nikola Boshkovski. Ma djeta një së fundmi u aratis edhe Nikola Vojminovski, i dënuar me 13 vjetë burg për shkak të dhunës e ushtruan dhe i deputetit Zjadin Sejla më 27 prilë. A janë këto ike rezultati keqë funksionimit të gjyqësorit dhe masave të kujdesit në i të dyshuarve, jo veski me përgjigje. Po të të moqëve Në këtë pjesë në është duhet të rishikojnë këto qështë në aspekt të ndryshimeve dhe plotësimeve të ligjeve. Kemi pasur vendim në ligjen për procedur penale, që kur shqiptohet dënim e 5 vjetë para burgimit të jeti detyrueshëm, por pas qërtimit kë vendim u hoqë dhe unë nuk jam për një vendim të tilë, nërsa kjo duhet të vendosit si pas rëthanave, të lijet prokurorit publik që e propozon masën dhe gjykacit. Sa i përket amnistisë të për disa të përfshirë në njarët e 27 prilit, prokurori Joveski tha se e kanë zbatuar atë që parashikon të ligji i miratuar në kuvent. Po të varej nga Joveski, ligji për amnistisë nuk do të silej, ndonse të njëti nuk e konsideron për zjerjet e politikës në gjyqësor. Por kjo ndjesia imi apazohet në funksionin që unë e kryej, kurse motivet, bazat dhe pikpamjet në sjelen e ligjit janë të deputetetve dhe sigurisht kanë pasur arsye sepse vendosën ta sjelen ligjin për amnesti. Joveski thot se komunikon me politikan dhe qeveritar, por vetëm për sigurimin e kushteve për funksionimin e prokuroris, nërsa si që pohon, jo që ata të ndykojnë në vendimet dhe veprimet e prokuroris në lëndë konkrete.